Edhe një detaj tjetër, nuk dalohet tek vendimi nëse personi i cili është i akuzuar, i dyshuar në këtë rast, edhe i akuzuar për ashmare dhe masa nga gjykata. A e kishte komunikuar me familjarët e tij këtë ngjarje? Pra ka ndodhur me datë 27, me datë 30 është bërë edhe arrestimi i tij. Por a ka folur, e ka komunikuar me prindrit e tij, sepse sipas vendimit thuhet që familjarët njiheshin me njëri tjetrin. Pra kanë bashkëpunuar familjarët e Florit me prindrit e Mrikës. Po për shkak të profesioneve që kanë dhe lidhshmëri se punës që në mënyrë të përditshme që komunikojnë lidhur me raste të ndryshme që kryejnë punët edhe prindë të Mrikës edhe prindë të personit të pandehur, ata njihen, mirë po nuk ka pasur komunikim mes paraprakisht mes Mrikës dhe personit të pandehur para se të ndodhë kryerja e veprës penale. Ata e njoftur mes vete, sikurse si sidemi Peja nuk është ndonjë qytet shumë i madh dhe shumit të ndëzimi mes vete, por ajo është relevante është se nuk ka pasur ndonjë komunikim. Mesazhe, a ka pasur mesazhe të shkëmbyera? Jo, nuk ka pasur asnjë mesazh, asnjë komunikim dhe asnjë njoftësi paraprake që do të mund të ndërlidhen me një lidhje shoqërore apo diçka tjetër. Jo, nuk e kemi fare për lidhje se kjo nuk ka fare rëndësi. E ka ngacmuar me mesazhe. Mund të jetë të martuar edhe mund të ketë e ka ngacmuar me mesazhe. Nuk ka pasur ndonjë as sa kemi informata deri më tani. Kuptohet, nuk ka pasur ndonjë mesazh apo diçka tjetër përveç se ka qenë e përcjellur nga personi pa ndërr, disa kilometra, i cili ka qenë i maskuar me një kapele, dhe pasi që ka kry aktin, është ikur, dhe në disa raste, okay. Kërë shkapur nga video incidimit të kamerave, është identifikuar. Ndjes, ne do kemi mundësi që gjithë vendimin, i cili kam britur edhe tek nen, Good Morning Albania, standajm edhe në faqen zyrtare të Euronews për të marrë gjithë informacionin, për të njohur me gjithë vendimin çfarë ka deklaruar në këtë rast i akuzuari, çfarë ka thënë avokati i tij, edhe masën që është marrë, pra, dhe cila është akuza, sa mund të rëndojë etj. Ju të falenderojmë shumë Shkodran që ishte. Megjithatë